mirë mrama shikuesve në krejt botën, shikuesve televizionit Syri në Zvicër, të emisionit EPI. Unë ju përshëndes Rut Pytyqi me emisionin e radhës. Unë sot e kom derin me pas një gru, si musafire, si e ko emnin Ida Jete Beqiri. Mirë se jërë. Mirë se gjitha. Mirë për tisë. Një prezentim të shkurt, kush është Ida Jete Zubaku Beqiri? Nga vjen, pse jenë Zvicër, kur jërë dhe qësh jërë dhe? Unë jam Ida Jete Zubaku Beqiri, vinë nga komuna Kamenicës, fshatit Topanic. Jam e martu me në Gjilan. Jo marë në Zvicër vitin 2012, jo martu, pastaj ku mardhë. Kështë. Gati 10 vjetë i paske pu, vitin tjetër 10 vjetë. Po, 9 vjetë i kom bota është në të torë, që ku mardhë. Faleminderit. Mas pari përshkojmë me blokun e marketingut. Zvicër i da jetë para disa viteve. Kur je ardhë në Zvicër, javën e parat kujtohet, qysh e ki menue si është Zvicra? Edhe qysh e përjetove, qysh është? Nashta, mendove krejtë në ryshe, kalzona pak? Po, me ta përshru, tash nuk përdish me ta përshru, veç javën e part, dy qysh u konë si... Si në ndërë, si së podish me thonë, nuk kom mujtë me realizu që i kom martë që jo më largu për familje, se u kom pak shtirë. Muj me thonë, ashtë ta vitin e porë u konë qëto. Nuk kom mujtë bashkë me realizu që jo më ardhë këto, a më të nëjë mas një viti, jo më adaptu. Pse jo ardhë? Po jo më ardhë, që shtrego amare që jo më ardhë këto. Si ti ka bo borri letrat. Pa, o, tonë që shtu bre. Tonë që shtu. Po, a je kone e knoqne? Po, bash. A je kone e knoqne si jarë në Zvicër?
A je mërzit në ashta ma shumë që atë kohën e fillimit? Je mërzit shumë, edhe pse kom shku shumë shpesh. Mas 2 muje ju më shku më një renë, të na prap ju më shku mas 2 muje, 3 muje. 2-3 muj, 2-her, 3-her, 4-her në vjetë ka bova ki kumë shku. Qashtu e kanë bijat? Po. A mo nërmal që jë mërzit shumë. A mo të nëme e kuon jë mësu. Prap mërzit në, nuk thëmë gjithë mërzit në, alëpse prap shkoj shumë shpesh. A mo mas i kom prënda tje. Po. Prap. Prap kom qef me shku. Ta pësoj, minë rrubene në shtirë. Ku të të shkoj shtirë? A mo tasht nuk e kësha menu më jetë në shtenë Kosovë, sti. Hapët e para në Zvicër, ki fillu e mu angazhu, edhe ku e ki pa vetën, ku mund është me pas sukses? Për shemull, mi mësu gjuhën? Po, mas pari ja kom fillu gjuhës me një renë, se ku marë në Zvicër shto, ja kom fillu gjuhës, të na i kom fillu për me marë patën shoferin, të na i kom punu ka pak, edhe kështo të sa jëmë bo nanë, ta naj e kom nalë më punën, nuk kom punu, edhe tash jëm e angazhuam me thmi, edhe me punën që e bëjti shpia. Këtu në Zvicër është edhe pak, po më doket edhe i shkallë pak ma fështirë, ti shkon e mësën gjuhën, po ti mësën hochdeutsch. Po, që? Këtu në rrëdhë mërë hëllë të për Zvicër dytsh. Që shokun, më mësu kursin, Delsh jashtë në rrugë, thujnë 5 franken fëj flipër. A ma është mirë se kur t'jo thoj që nuk e kuptoj, Shvicër dyq, me njëherë t'a këthejnë hoqdojsh. Nuk kom pas problem dhe i sot. Okej. Nuk kom pas as njëherë. Full sot hoqdojsh të më thoj? Hoqdojsh po, Shvicër dyq nuk është që e foli. E kuptoj, njo ku me diso shumë, a hoqdojsh po. Edhe kur... Problem nuk më pasu. A mu interesanta e ke vrejt, Shvicër dojq, ti nuk po thonë, Shvicër dyq po thue, Shvicër dojq, Shvicër dyq. Po, do fjolla, po thonë, ta shkëmeta sanaj, asanaj. Kalzona në qatë kuën e filimit, një rast mirë që ka të ka ndodhë, edhe një rast të shka të keqe. Për qëfarë? Po, për nështë ta je dalë në rrugë edhe ki pas, e ki hup rrugën, ki pas nevojndim edhe ka orë dikush me të një mu. Jo, së më ka ndodhë. Së të ka ndodhë? Jo. Ndishka si jetë me ru shumë, si je mërzit, dhe ishe, ha, bashkë që tash pëse i rëdha unë e këtu, shkallu, pa unë e këtu, që bëti ju në se ki gjithë një shiturë për shemull, ose... Nuk e di... Gjithmonë këmë dalë me dikon të familjes ose me burën ose me konaten me dikon dhe te sa i këmë su. Po. Se ta është dalë edhe vetë dhe së pëdi që së në ka ndohë. Me kërë në është ta ki hup rrugën, a? Nëjse isha mu ka tek me hup rrugën. Së pëdi. Se hup gjithë kush rrugën sigurone ta. Nuk pëdi që më ka ndohë. Po, të me thoni, pas ke pas më shtetjen e mirë. Po, po, më shtetjen, po, këmë pas familjen e burit që jënë konë këto edhe gjithmonë, që më tonë, jëmë dalë jam e konatën, jam se me vjerën, ose me burën, me dikanë në fillem që kur si kom ditë, ta më puna mi hupë, më që në ndjetë këto. Kusë ma mërmenja, mos me shku së shkoj e që së ma mërmenja që e di. Nashta kur e ki përkëthy patentin, a që shoku në ndryshimi, ta shë e ki pas edhe në Kosovë patentin, që fa në ndryshimi o kun migratje kjerit edhe këtu kjerit? Po, nën e kom hi këto në vozitje veç, po nuk kom mujtë me kalu, për që tash përdo me shumë ndryshemi madhë, se shumë shpejt e kom lajmëru këtu, se kom menu që njerë duhet me lajmëru, ta naj me mujtë në vozitë, ama nuk i shkon që ashtu, edhe në karë shumë shpejt termini për me hi me vozitje, ta naj nuk kom mujtë me kalu, edhe më ka dosh me hi kepi fillimit, gjermanisht e kom kry. Amo, u konë shumë dalimi madhë po pi Kosovës. Edhe tash kur të vozitin Kosovë, edhe kur të vozitin tjerë në Kosovë, e shofë që shumë dalimi madhë është. A të kanë dukë, si ka shumë bicikla këto? Ka bicikla, po e kanë rrugën e vetë në Kosovë është, tjetë ndryshë. Trup e trup, hajtë. Po, në Kosovë s'ki rrugë bicikla. Ka të mumen. Ti je kunë shumë mjë pritun për familjes të burit, apo? Po, po. Edhe
kone, kone ki jetë burit këtu? Po buri ka familjen këtu, i ka dy motra, e ka dhe një vla, se cilë është me familjet vetë, vjerrien. Okej, okay, krejt ko kanë këtu. E po, familjes tona, e kiti kanë? Po e kanë vlaën këtu. E, shyqyrë, një vla në motë në Gjermani. Po. Kushere, qëto kam familje. E, mirë. Në kalëzën, që shekin në i vetën, kur jeni isë pe Kosove, me ardhë në Zvicër, me kon një ardhë, a që ki menua, ku je dolë pe shpije, që shokon kjo situatë? Asë kam qef me kujtu. Shumë e fështi e shumë. Kone se, ki atje? Atje tash për momentin jam vetë të mprendrit edhe një motër, motra është e martume, ka familje në vetë. Ama, jim kon shumë e lethë me prendë, së të mos me nonën, po edhe me babën. Edhe nuk kom menu korë më largu për ty në jashtë Kosovës, ama e kur ka arë që e moment më largu për ty në dhe tash e kom zharë gjandien, kur përshëndit në me ta, thomë më konë veç që të momente më konë heq, veç më zhduk me një renë. Ta besaj, shumë fështirë. Ama, të sa përshëndit në kërë. Shka të kanë porosit në una, baba? Të kanë porosit në i sanat, kanë donë në i fjallë po, me ata, vjeti. Normal gjithmonë na porositin që na do me këshurjetin tonë. Tash ma, kam familjen të jamë, kam smite me... Jo, ne po të fjallën për qatë herën e para, të kanë porosit në isanë. Se ti tash i ki që me cimu, s'ki me jetu, atje ki me jetu në një vend tjetër të huj. S'pë në kujtu atë për o zotën. Të kanë thonë rujo, qike e me se të nuk ja tjenë Zvicër. Jo, kësi porosia, jo. Një më konë e re, 20 vjetë kërë ju mardhë. Po. Në shtë në i porosi që shto për mos më mërzit, që shto dishka kanë thonë, ama. E di që ata kanë pas shumë shtirë, se janë thëmija ma i vogën në familje. Në shtë apë i sikletit, asë kanë ti që me thonë. Po, e di që e kanë pas shumë shtirë. Po, po. A më shumë. Dhe se pilujmë të ashtë i këtu me në imet mërzitshme, se... Në anime e imi në kohën më të mirë në dvitit me bore, me dimen mu, unë e du shumë. Edhe kalujmë pak të profesionit. Qëfar profesioni kje? Unë në Kosovë e këmë kry shkollën e mesme, gjimnas. Të na ju mardhë mas një viti me njerë këto. Qatë një viti atje këmë kry kurse, gjermanishtës, edhe që shtregova për bandit shumë firin. Të na ju mardhë këto, më... njerë kurset, puna, sështë që kom bo në i profesion, dishka, dhe pse kom dasht për pasi qëri, dishka, a më të na ju, nuk e di ju bo në anonë dhe së mujta me realizu, a më të shumë ka arë një ide tjetër, një pasion tjetër, nështë të kësha mujt me thonë një hobje tjetër, edhe të shmira me pundore, dekurime. A, së interesant, unë e kom në jesi ideja qështë me thonë, qështë me spjeku, në rojë, të ka ardhë për një dhurat të shkat të fmive, kalëza nga pak. Po, në kërëm kalin të mija i dytë, edhe të naja kom ble një ramë, kështë se të kërëta shqibaj une për tjertë, edhe të naja kom dashtë, këmë tonë, pëse mësë me përvu edhe vetë me bo, me këshurë qështë e ka bo kjo që ta, të naja kom hi, kom lip një tupe, se ma shumë torë që ti bojnë që ta. Kom hi, kom këshur që i thonjë torqesht, kom përkëthy gjermonesht, kom këshur një tube. Qështë du të mi paramenu atë ramë, për shemë, nuk e di ju në heqë? Me ato jam për datën e bebes kur kalin, gramët, oren, mi majtë si kujtim, ato nuk prishen, nuk janë sanën e që prishen, e ki edhe kur të rritët mija, e ki kujtim, fotografinë, kush donë me fotot të mive, kush donë pa foto. Sa bukur. A, shumë ideja. Ja, dhe shumë sa në tjera, ma pëjtë që sa në më ka ardhë ideja, ta naj me ku, ka dal. E, ka një herë... Ku, më ka në ardhë plët ideja tjera. Po, a ka një herë në gjumë të vinë ideja da. Po. A ki njerës të si që pashkë punën, a si jënë kusht të më pështet, a punën veç veta? Jo, për momentin e kam vetëm hobi, kisha me thonë, së sështë që është në biznes që e kom zhvillu hala me pas në shqitore të amën ose dishka. Për momentin e kam hobi, punoj në shpe, punoj veç vetë,
kur t'jem burin shpe, ose në herë të tjere vjerën, për më këshurë thminit, se kur t'jem thminja nuk më me punu, ose punoj natën, kur flajnë, a më për në tardhëmën po menoj me pas të biznes të amen. Halal të kuft, inshallah, ki sukses. Inshallah. A ka konkurencë në këtë punë, në këtë drejtim? Ka, tash ka shumë. Okay. Ka mos e cilje ka që a bo nana është kënë e vetë, që dhja kënë dëgju që të fjallë, e ka në fa kënë e vetë, nuk u diqë me thonë. Po, fatin e vetë. Po, si cila sun pëngo mu pëse po nën tjetra, ose mja pasi në ati dikona, se si cila punën për veti, si cila veç është mirë me punu punën tonë, dhe jo mja vjellë punën e dikona me bo reklam të për veti. Ta mon punë, ta mon. Ku ishet prodhimet? Në rjetë sociale? Në Instagram, Facebook. Dhe me thonë rjetë sociale. Okej. Në kalzan pak për produktet tua? Po... Shka po në tash për shemull, në ashtë ajkije 4-5 senë, si i bon mas shumë ti? Mas shumë ti janë këto ramat për fëmi që shkojnë, këto rase më berë, tash për vajnak të gëshen kemë, bojnë shumë, shlysela në hengër, kështu torte me të shokoladën, azo... Asi janë baroka? A torte? Nuk janë bashkë torte, po me mërë si shokoladën marojnë, me kinder shokoladën, kështu, lojë ndryshme. Okej, s'ke gjithë pasionin? Po... Që qërë, une e kom marë edhe këtë edhe raci e kom qitë që të usët, kom marë pejteje, thash kju të regoj, pak me pas një ide shka bon i ta jeti, une shumë edhe tjepër të falenderoj, ju lutëm kam e jera pak ma nga të qëtu, është tjepër e bukur me emnin temë, për në qilë sa me nu, edhe bash, po më përshtatet, unë të falenderoj shumë nemen temen, nemen stafit televizionit Syrit. Eksafsh. Në shumëla nuk në këputet se filë këmë në qilë sa qëtash. Jo, rus. Po tu hek në për qonta, në për... Ma mirë mësë minu heq. Ajtë se me nëjë masatë. Ku... Mundën me gjithë njerës, ku mundën me gjithë? Në telefon, në Facebook ka? Po, mundën Instagram edhe në Facebook, Handwork Dekor. Okej, Handwork Dekor. Handwork Dekor, po. Këto dy rjetë sociale mundën me gjithë. Okej, në Instagram edhe në Facebook. A ki një farteme me... Du me thonë, përshemull darsmat, a lindjet, a... festat ndryshme, a kina i tim, a i bën... I kom përzi krejt. Njerë ja kom fillu veç për thmi, edhe kësi për nuk i kete... A, po, për cucla. Njerë ja kom fillu me rama, po, edhe për cucla, po. Ta najtë qëtu, a pëtëm tu, hajtë ta provoj edhe qëto, nashta muj me bo, hajtë ta provoj edhe qëto, hajtë ta provoj edhe qëto. Edhe kom halo ideja ma shumë, amo, me ko, ka dalë, ka dalë. A... Ok, edhe përësi për shemëll si thojnë, e shojnë në Instagram, e shojnë edhe thojnë, që tapi tu po të erin 200 franga? Jo, veç këshurin sa ma lirë, edhe me ta shqip ka, ka rase që thonë, a bën edhe ma lirë, se për me thonë, për ma shumë jo së më ka ndohë. Nuk ka shqe i kam qmime qështë në altë. E pranej, për shikuest, kalëzën a pranej, qysh, sa ki bodi, sa ki marë u qëta? Po qëta, tash me pas qëta të gaqme, qëta veç me ndu ato, nështë për gjysore e bën, amo me provu qysh po del ma mirë, shemë të tonden e këmë bën një orë, se këmë provu atë tjera në gjyre, këmë provu qysh ka dal ma mirë, ti sa më ka pëlqy qështo, amo ka për shemë të tash e këmë bën në një, edhe thot qështo për du me bo. A, okej. Të namoj me bo për gjysore ata. Po, po, normal. Po me thonë hajte, ja marë një qmim, nuk e di sa e ki e qmimin e ksejne, po hajte thomë 20 franga. Nështë është shumë, nështë është pak, po
Pas ke punu një orë, një orë 20 franga. Që të parë, në pak, ma pak, po. Po, tash, unë e mura shembul. Unë e 20 franga, kisha pagu gula për që ta. Shumë e bukur, shumë pëlqej. Jo më pëlqej, po më pëlqen. O, unë e bëj gabime. Shë që si jem zvicrane, edhe muj të na hirë. Edhe na pëse i na shqiptor gabojnë. Me gjithë një arsye pëse kom ka shumë mirë po folë. Me cilat ngjyra punën më shumë? A kina i ngjyrë të kundën të preferume? Po tash për shembull të këta aromat, ma shumë shkon e kaltërt edhe ngjyre e pembe. A, për bjerët. Për shkak, për djemë, për vajza, po mujnë edhe për vajza edhe për ngjyrë vjollës. E këto ngjyra ma shumë shkojnë. A vjen edhe ti kush? Për shembull një grua shtatzone vjen e thot, nuk e di çka bëj, po du një ramë për qatë fëmijën e ardhshme, për kësi bre si bujnë ultrashall, se më hupi. Jo, së të më ka ndodhë. Jo, a? Jo. A ty të qëfar në gjyre kështë e po? Kusë dijet? Nuk e di, për hem. Masë shumë të vinë mishterit, thojnë, që të api du me që të gjyre. Ma shumë në Instagram, se kështu në shpin, veç me arme i marë, se kështu nuk vinë. A, okej, okej. A pëthëm se nuk kam halat dy qanë temen, e kështu në Instagram veç. Ma shumë i shofin tjera, që a kom përnu, të anaj më thojnë, atë në, së në i kom përvu një hara, a moj me bo qëta, asë moj, e kom bo, u shetë, së shetë, e kom bo në qëta. Të anaj, ose ja kom bo dikunat familjes durata, se i herën e parë. Ako mujtë më mja dalë ajo, se të ashtë nuk më mja marë një mishteri, mi thonë të taboj edhe mësë me mujtë me dalë në fond kërgja me pagu për që ato se dishka. Po, normal, normal. Që ato nuk më mja marë. Kuptohet. E bo njerë vetë, me provu. Ako, a i ke vrejtë si konë ndryshim me sezona, me ngjyrat punimeve tua? Për shembul që po t'ju në pranë vjesë, në dvirdhë ose në gjyrë të lullau, në dimni të bardhë për burë, a ka ndryshim? Jo, se kom vrejtë, të veqë kom vrejtë që për shembol për shembol Valentin me të kuqë a shkon, Rosenberg edhe lullak shumë me të kuqë, që të kom vrejtë, po. Okej, okej. Se nuk o shimi në shumë gatë, vitën e kalumë këta kom vrejtë shumë. Okej. Tash po shohim një foto që atjen në ekranë, kalëzën e pak për qatë foto. Po, e pora është një Rosenbox, Lula, këti Lula është me thonë, këti ati i blej, këta na i dekoroj vetë, me ideja të mija dhe Lula ati i blej, në manë sa të vetë së më hëmi bo, e dita është një Rosenberg, këtu i bëj edhe këto vetë. Shka është ajo? Halo, se kuptuva e përpana? Rosenberg, s'ke pas një arë. Ashtë një arëjo me lula, të vogla. Berë, po. Okej. Edhe, qështëm, e që kjo është me tortën që tash me shokolade, se di që shi i thojmë bashkë. Okej. Kështë këto po është janë ramat për fëmi. Po, ati që është kja mu mërë nërmanë si ka tortët i kështë e bërë me letrat vëcesë? A, jo, jo, ashtu nuk bëjë. Jo, jo, po po thomë, që kjo loj turte dhe kjo... Po dhe kësa ne thonë që shto turte. Handwork dekor. A, ngoni mirë, handwork dekor në Instagram edhe në Facebook, mundimi përësi që si senësh, si kur që kjo përshemull, si shumë është e mërkullushme, shumë po më pëlqenë bre, po s'po du me thonë mose, në bolë, thash. Në shtje për o kompë qenë. Kemi full për foto, kemi full për punën tonë, për pasionin tonë, pi bëjshë me shpjerte me zemër masa pishtin ta. Unë e të rej shumë sukses. Falem dirit. Edhe, më stilypin ma lirë, se puna është punë. Edhe vazhdojmë me një histori interesant si të ka ndollë ty trenë, ndorë se ma, tishka si,
Jetëre me thënë, ku është bira minit e shala më i vehije, o të kanë tonë najherë najsanë, si të kujtohet e monë menë. Jo, me trenë është të kështu nuk të taj, nuk të taj eqë. Është njerë për të qefë kërë këna shku në parë, jesë të mësë më ka ndohë të shka, a mësë së prëmë kujtohet për të zotë, që si rastë të shka. Najsanë, si të kujtohet për i fëmini, isë nështë, me gjyshen. Si këmë rri eqë. Gjyshen e këmë rri, përse majmë me një fornë e vogël. Gjyshen se këmë rri eqë, josë. Shpijes, dojve për gjyshen e këmë rri. Ka jetu në atë 4 vjetë. Wow, mashallah. Mashallah, ufa. Para 5 vjetë, ka ndru jetë. Ngushlime. Përëm dirë, a më kështu rrasë, dishkas, për zotë, nuk më kujtuotës. Dishkas që këmë pas rrasë, si kletë shumë, jo. Pas ka një jetë që jetë pashë qysh të vynë, shumë më vjenë mirë. Na, me qëkaq, erdhem në fund të misionit, nashta ki menu di shkati për përparen, unë që ta du me thonë, masi jëm para kamera, ki me shtu në isana, ki me përshëndet në ikona, ki mi përësi dikon në isana, në i... Dishka... Jo, i kësha përshëndet këjtë familjes tem, shëshnien tem, në Kosovë, se këto nuk është që kanë ku me ditë sa shumë. Edhe familjen e burit normal, gjithë. Ty e shumë falim derit për ftesën. Ja, me ndërë qofsh. Syri TV, gjithëve. Falim derit. Kësha përshëndet fmitemi, edhe pse janë të vogël, për nështë akur të rritë në shojë. Po, normal. Me porosit, veç i kësha porosit në ashtaj, jo veç për veti, po për gjithë ato që punojnë si one, edhe ato që dojnë me punu, punon i vetë, më së mërë një të hazër për kërkojna, që kërë porosia jemë. Po, shumë porosi me plirë, se personalitetin mund është mishti në qëto në dekorime, edhe... Se nuk mund me arrit me punën e kërkojna kur gjajt, veç me vetë shka mund me bu. Se po ndodhen, satë për satë qëto. Po. Dhe tjetër. Kur gjëve që kësha filim diru dhe njashëm? Une të falenderoj ty, si e konë pjesë e emisionit epi, edhe i përshëndes shikuesit, edhe juraj një mbramje të bukur, një javë të bukur, edhe ndirit honën tjetër, që jema petë me emisionin epi. Në të rinë.